你妈耶哟！Mishtë Top Channel, mirë dita, mirë se vini në Shqipëria Live. Të martën, Irani ka lëshuar më shumë se 180 raketa në drejtim të Izraelit dhe ka pasur një kaos, persona të lënduar, por mbi të gjitha, ajo që vlen për të theksuar është se deklaratat nuk kanë munguar, që nga Netanyahu, po ashtu vetë Irani, apo edhe ndëryrja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës me presidentin Joe Biden, i cili u tregua i prerë duke thënë se do të dërgoj absolutisht mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në krah të Izraelit. Nuk është se kanë munguar edhe reagime në Ballkan, do i referohesh këtu reagimit të presidentit të Turqisë Erdogan, i cili u ndal të theksonte se pas Libanit, pas Gazës, do të jetë radha e Turqisë. A ishte kjo një paralajmërim i Erdoganit apo një plan konkret se çfarë synon të bëjë Izraeli, do të mbetet për tu parë e diskutuar në vijim të programit. Unë do doja të përshëndesja Ledion Kristafin, të cilin e kam në studio. Ledion, faleminderit shumë për kohën sot. Do doja të përshëndesja zotin Faik Basha, faleminderit për kohën, dhe zotin Redion Qiriazi, faleminderit shumë Redion që jeni në studio. Do të diskutojmë së bashku lidhur me të gjithë planin, qoftë të Izraelit për të kontrolluar lindjen e mesme, por po ashtu edhe për mënyrën se si mbështetja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës mund të jetë një faktor kyç, a janë ata të detyruar të mbështesin Izraelin apo vërtet dëshirojnë ta bëjnë diçka të tillë në këtë moment. Përgjithsesi, përpara do doja, nëse regjia më konfirmon, kam një lidhje direkte me zotin Imad Mashnuk, ju përshëndes, zoti Imad, dhe për ta prezentuar edhe për gjithë ju që jeni duke ndjekur, Imad është pjesë e lëvizjes Future Movement e ish kryeministrit Hariri, por po ashtu është vëllai i ish ministrit të brendshëm në Liban, zotit Nohad Mashnuk. Ju përshëndes dhe faleminderit që jeni në program sot. Thank you for having me on Top Channel. Do doja t'ju pyesja fillimisht si është situata në Liban sot. All right. Currently as we speak, we have been in the state of war. Në momentin që flasim, kemi qenë në gjendje lufte që në shtator 2023. Dhe kjo gjendje vazhdon edhe tani që flasim. Sa persona janë të lënduar, si është situata jashtë ambientit ku ju po qëndroni, a ka persona të cilët po largohen nga Libani për të kërkuar një mënyrë shpëtimi? Më shpjegoni pak çfarë shihni rreth vetes tuaj. All right. Basically, this is probably the most aggressive war. Lufta më agresive që Izraeli ka bërë deri në këtë pikë. Që nga pushtimi i Izraelit në 92-shin. What we're seeing nowadays is something that is very inhumane. Është diçka çnjerëzore në të gjitha kuptimet. Ajo që po bën Izraeli, thjesht ka goditur civil, gra dhe fëmijë. Fatkeqësisht, askush në komunitetin kombëtar nuk po e përballon në këtë situatë që ndodh. Për shembull, we have more than 200,000 women and children. Kemi mbi 200,000 femra dhe fëmijë dhe të vjetër që janë në stre publike. Afërsisht 1 milion njerëz civil janë vendosur në hapësira publike, po kërkojnë strehim. Po futemi në sezonin e dimrit brenda disa kohë, një kohë të shkurtër. Sa i përket anës njerëzore, mendoj se kjo është shumë gjendje e keqe në gjitha aspektet. Nëse më duhet të përmend disa statistikat
të cilat kemi mbledhur gjatë ditëve të fundit. Had been hit so far by an average of 9,000 airstrikes. Kemi patur 9,000 goditje ajrore nga forcat ajrore izraelite. Është numri i lartë goditjesh ajrore krahasuar me shtetin e vogël të Libanit. Nga 10,700 km2. They've actually been hitting 45 cities. Janë goditur 45 qytete. Dhe janë shkatruar mbi 60,000 ndërtesa. Okay. Keep in mind that the population of Lebanon. Kini parasysh që popullsia e Libanit probably 3.7 million people. Është më pak se 3.7 milion njerëz. Ndaj flasim 27% të popullsisë libaneze, të cilët janë zhvendosur dhe po kërkojnë strehim diku. Kjo është e tepërt. Për një kom të vogël si Libani. Ku ndahet kombi i Libanit dhe qytetarët nga Hezbollahu? When is Lebanon nation separated from where do we separate? What do you mean by that? Dua të them, pse kanë të njëjtën qasje si ndaj Hezbollahut, po ashtu edhe ndaj gjithë vendit të Libanit nga ana e Izraelit? Well, obviously the Israelis do not actually care. Okay, whom they've actually been hitting. Ato janë goditur. This is historically speaking, this has already been happening. Kjo gjë ka ndodhur që në vitet 80 në Liban, kanë goditur 99% të njerëzve, dhe këto 99% janë civil. Fatkeqësisht, ato kanë si objektiv zonat të caktuara që duhet t'i shkatrojnë. Sa i takon infrastrukturës së Hezbollahut. Mendoj se para disa ditësh, kur sulmuan zyrat qendrore, sekretari i përgjithshëm i Hezbollahut, zoti Hasan Nasrallah, dhe që atëherë kanë goditur shumë qytete dhe fshatra jashtë Libanit. Pas një dalim se kush po jeton aty. E kuptoj. Pak më herët ju përmendët ndërkombëtarët, cilët janë shtetet aleate sipas jush të Libanit? Did you hear what I said? Yes, yes, I hear you very well. Okay, what countries are aligned with Lebanon currently? Cilat janë shtetet që janë mbështetës të Libanit? Kemi sekretarin e shtetit, ish ministrin e jashtëm të Francës, që po mbron Izraelin. Or at least a ceasefire, okay, to allow për të lejuar negociatat diplomatike ndërmjet Shteteve të Bashkuara dhe Izraelit dhe Francës. Fatkeqësisht SBA-ja nuk po luan rol të rëndësishëm për ndalimin e luftës. Janë zgjedhjet në SBA. Fatkeqësisht, të dyja palët në SBA janë më tepër të interesuara për votimet, se sa për të marrë vendime të rëndësishme për ndalimin e luftës, të botë të padrejt, të luftë të padrejt në Liban. Ky ndodhemi para këtij fakti. Ju jeni me origjinë shqiptare dhe kjo ishte një nga arsyet kryesore pse unë kisha shumë dëshirë ta zhvillonim këtë bisedë së bashku, por mbi të gjitha ju jeni dhe vllai i ish ministrit të Brendshëm. Nuk keni një mungesë informacioni dhe jeni shumë i mirë informuar sa i takon pikërisht gjithë përgatitjes që ka Libani.
nga bisedat me vëllain tuaj, po ashtu dhe nga vet njohurit tuaja, sa mund të rezistoj Libani për balë kësaj lufte dhe këtyre goditjeve që po jep Izraeli? You know, there's something that I need to mention. Duhet të përmend diçka. Dëgjova se Izraeli This is probably the most Ky është ndoshta arrogant statement that I've actually ever heard. Deklarata më arrogante që kam dëgjuar në jetën time. Sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara, you know, they have not allowed him to get a permission to enter the state of Israel. Duhet të ken leje për të hyrë në Izrael. Sinqerisht, nuk ka hapësirë për diplomaci. Izraeli po vazhdon agjendën për shkatrimin e gjithçka që ka mbetur në Liban. Derisa të arrijnë qëllimin final. Para disa ditësh, qeveria e Libanit deklaroi se Libani është gati të zbatojë rezolutën 1701 të Kombeve të Bashkuara, e cila thotë se Hezbollahu mund të tërhiqet deri në 10 kilometra në jug të vendit. Tani ushtria libaneze mund të kontrolloj zonën e pushtuar. Nuk mban përgjegjësi nga shteti i Izraelit. Kjo nga Kombet e Bashkuara dhe nga shtetet e Amerikës. Në emër të dy vendeve, Libanit dhe Izraelit. Nëse do të flisnim për luftën e tretë botërore, a ka këtë pamje? We don't have to go to that extent. I don't think so. Nuk duhet shkojmë deri aty, nuk mendoj kështu. Izraeli duhet të jetë mjaftueshëm i zgjuar. Nëse duhet të jetojnë në paqe, dhe deri tani kanë jetuar në paqe për 75 vitet e fundit që me krimin e shtetit të Izraelit, nëse duhet të jetojnë në paqe, the only solution is a duhet të dinë se zgjidhja vetme është zgjidhja diplomatike. They cannot achieve so much, okay, by attacking, nuk mund të arrihet asgjë përmes sulmit të një shteti tjetër. They can only achieve certain things in form of destruction. Mund të arrijnë vetëm diçka sa i përket sulmimit të njerëzve apo shkatrimit të ndërtesave. Por njerëzit nuk do të dorëzohen. Zgjidhja e vetme për këtë dhe dikush duhet ta zbatoj këtë në shtetin e Izraelit, është një vendim që i përket dy shteteve. Për ndryshe, nuk do të ketë paqe apo vendosjet paqes në linjën e mesme. Imad, të përfundoj. Ato po luftojnë për ideologji. Është një mit. Këtë mit duhet ta kishin adoptuar para 100 vitesh. Qëllimi i tyre dhe ambicia e tyre është kontrolli i sa më shumë shteteve në lindjen e mesme. Jemi këtu prej disa dhjetra vjetësh, por ato nuk mund të arrijnë këtë. Çdo herë nxjerrim një justifikim për të sulmuar Libanin apo ndonjë vend tjetër. Thjesht për vendosjen e paqes. Killing a terrorist organization. Ose në emër të vrasjes së një terroristi. Çdo herë krijojnë një ide për krijimin ose shkatrimin ose zvoglimin e kapaciteteve ushtarake të organizatave kriminale. In order to attack other countries. Këtë justifikim kam përdorur për shkatrimin e vendeve të tjera. There has to be a room for diplomacy. Duhet të ketë hapësirë për diplomaci. Diplomatic solutions.
zgjidhje diplomatike. Fatkeqësisht, askush në zonën ndërkombëtare nuk kanë ushtruar presion ndaj Izraelit. Po, jemi te pjesa që Shtetet e Bashkuara janë duke e mbështetur pa kushte Izraelin. Nevojitet një zgjidhje diplomatike. Kjo nuk po ndodh prej kohë. Deri më tani, kjo nuk po ndodh. Nuk po ndodh për shkak edhe të mbështetjes pa kushte që është duke e dhënë SBA-ja. You mentioned something about President Erdogan. Ju përmendët diçka për presidentin Erdogan. Zoti Erdogan mund të luajë një rol të rëndësishëm. Okay, selling nothing but slogans. Okay, slogans. Duke mos qitur vetëm slogane. Sloganet duhet të jenë të aplikueshme në botën reale. If he can actually play a role. Nëse dëshiron që të luajë rol në ndalimin e kësaj lufte dhe të shërbejë si ndërmjetës. To bring parties together. Dhe t'i bëj bashk palët për të krijuar hapësirë për diplomaci. Kjo do t'ishte e vlerësuar nga ana e tij. Sidomos nga ana e Libanit, nga qeveria libaneze. E qartë. Mirë, dua, zoti Imad, ju falenderoj shumë për bisedën, ju jam mirënjohëse edhe për kohën tuaj, edhe për mënyrën si na e përshkruat në fakt situatën atje. Ju përshëndes edhe uroj që gjithçka të arrinë në paqe, ndoshta, pse jo. Faleminderit shumë. Mirë, nga zoti Imad Mashnuk, të cilin e falenderoj shumë fakt për kohën, po edhe për mënyrën se si... Okej, mirë. Do doja të përshëndesja kolegun Artur Bibe në këto momente, i cili është vendosur në Izrael prej javës tani më. Artur, të lutem vetëm nëse mund të shpjegosh ku ndodhesh konkretisht, kam përshtypjen mos je në qendër të Tel Avivit, ndoshta? Po, përshëndetje, ndodhemi në zonën Xhafa, aty ku një natë më parë, një akt terrorist u shënuar pikërisht këtu në këtë zonë, në basë me u ekzekutuan në një stacion tramvaj, u ekzekutuan 8 persona dhe 10 të tjerë u plagosën. 2 terrorist u ekzekutuan për forcave të rendit dhe për banorve të zonës, të cilët ishin të armatosur. Në fakt është një zonë në të cilët tani më janë mbledhur gjithë mediat e botës, pikërisht për të pasqyruar këtë event tragjik, i cili ndodhi ndaj njerëzve të papërshtatshëm që nuk kanë asnjë lidhje me luftën, asnjë lidhje me politikën, por u bë viktima të saj të terrorizmit dhe të luftës midis feve këtu në Izrael. Si ishte situata ditën e djeshme, sepse pas aktit terrorist në qiellin e Tel Avivit janë parë edhe raketa? Po, si Dorella, në fakt, ishte pritshme, paka shumë dije që Irani do të sulmonte gjatë ditës një moment, ishë pozicionuar në zonën e Metulës, aty ku ushtre Izraelite po përballet me forcat e Izraelit, është një luftë që po bëhet banes për banes, e pikërisht pra ndodheshim aty në momentin që sulmi filloi të shpalosej, fillimisht u pan njëse dy raketa dhe pasaj në vazhdim një lum i tërë si fishekzare kalon në bikoka tona dhe drejtoheshin në brendësi të territorit të Izraelit. Një numër i madh i tyre u rrëzuan pa mbritur në teritorin e Izraelit, sepse si pas informacioneve nga burimet ushtarake këtu në Izrael, ishin lëshuar nga Irani rreth 600 raketa dhe dronë, nga të cilat vetëm 180 mundun të hynë hapsirën ajrore të Izraelit dhe vetëm njëra prej tyre goditi një objekt civil, pastaj të gjitha të tjetra në zona pranë bazave ushtarake dhe nuk kryen asnjë dëm. Vetëm në një rast pati një viktim, ishe në zonë Gjeninit, ku një për viktimave ishe një shtetas palestinez, i cili u godit nga një pjesa e trupit të një rakete, cila u rrëzua. Ishe një ngjarje traumatike, me thënë të vërtetën, nuk jemi mësuar të shikojnë shpesh këto ngjarje këtu, apo këto pamje, të mendoni që në bikoka tona kaluan 180 raketa me një shpesi të madhe dhe duke eshin dritat që kaloni dhe erdomi që rëzonte të këtu këndoj një, është një gjari e shumë e kënajshme të ashekosh, gjithë se si për fatë mirë nuk pati viktima me përjashim të rastit në fjallë që thash, dhe zogjit duket normale. Tanit jemi të përkjendurat se shfar do të ketë reagim nga ana Izraeli, sepse vetë ministri, vetë kryeministri, vetë politika këtu janë betuar për një hakmarje shumë të shpejtë, të cilën Irani duket se do të mbajë mend për shumë kohë, si pas zotit Netanyahu.
E kuptoj. Shiko, un fakt Bibe dua të të pyes se si ka qenë reagimi edhe i vetë qytetarëve. Ti je prej javësh atje dhe më shpjego pak çfarë ke përjetuar ditën e djeshme, dëshmi që mund të kesh dëgjuar apo komente që bëhen edhe sot. Shiko, po them atë që pash momentin e parë, në momentin që ne nga që ndodheshim në zonën e luftës, aty nuk pat limisht as alarme, as raketa, as nuk pati asnjë zhurmë, asnjë reagim. Vetëm shikonim raketat që kalonin, i dëgjonim ato dhe asnjë reagim. Banorët lidhnin kokën të habitur se çfarë po ndodhte, ndërkohë që nuk e kuptonin sepse erdhomi nuk ishte filluar të funksiononte. Pak sekonda më vonë filloi pastaj erdhomi që godiste dhe u kuptua qartë që ishte një sulm me raketa dhe ndërkohë është një sistem sinjalizimi që qeveria e Izraelit ka për gjithë qytetarët. Të gjithë qytetarët e Izraelit ose banorët e kanë të instaluar në celularët e tyre, filluan mesazhet binin pa fund dhe atëherë u kuptua që ishte një sulm masiv. Ishin të trembur fillimisht qytetarët, vrapuan të strehoheshin në banesat e tyre ose në vendstrehimet, vetëm që ngelëm jashtë ishim unë dhe kolegët e tjerë nga televizionet ndryshme si greke dhe ashtu edhe evropiane, të cilët ishim të vetmit aty, pasuronin frotin e luftës dhe nuk mund të lëviznin dot. Ishte një tmerr. Gjithsesi çdo gjë kaloi mirë. Banorët pastaj dolën dhe na shpjeguan që sipas mediave të tyre kishin parë shpërthime në gjithë territorin e vendit. Tani sot këtu janë shumë të qetë sepse kanë shumë besim që se sistemet e tyre të mbrojtjes kundërajrore janë goxha të fuqishme. Kanë mundësi të mbrohen sepse nga momenti që lëshohet një raketë nga Irani derisa të arrijë këtu do 8-10 minuta, si do të thotë, kështu që kanë kohë të mbrohen, kanë kohë të strehohen, aq më tepër që tani në bashkëpunim Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Izraeli kanë ngritur sistemet e tyre të cilat sinjalizojnë për çdo gjë ngrihet nga qielli i Iranit me drejtim zonën e Izraelit. Kështu që tani janë më të qetë akoma sepse duket qartë që bashkëpunimi midis aladëve të hershëm siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Izraelit ka dhënë goxha produktivitet. Kështu që nuk kanë frikë, por janë të bindur dhe inkurajojnë qeverinë e tyre të vazhdojë operacionet speciale në zonën e jugut të Libanit, aty ku prej ditës tani më ka filluar përballjet në tokë, në territor dhe ku me përjashtim të metulës të cilën ushtria izraeliane ka shumë problem për të avancuar, gjithë pjesën tjetër të territorit e ka nën kontroll. Kështu kemi mësuar që zona e me përjashtim të metulës kanë ecur pra 300 metra kanë ecur forcat izraelite aty dhe madje dje kanë pësuar dhe katër humbje, për katër ushtarë të tyre kanë humbur jetën pikërisht në një gracë të ngritur nga Hezbollahu në vijën e Kufirit. Pjesa tjetër kanë avancuar 35 kilometra dhe duket se me gjasa do të rrethojnë zonën e Metulës pikërisht për të shkatruar komplet atë celul të Hezbollahut që kontrollon zonën në fjalë. Në fakt po gjenden her pas here, po gjenden tunele ose magazina në depot dhe në male të cilat duket se fshehin armatime të rënda, të cilat do të përdoreshin kundër Izraelit në një sulm të mundshëm. Ka një lajm të vetëm përpara pak minutave në mediat ndërkombëtare ku thuhet se ushtria izraelite dhe Hezbollahu kanë pasur një përplasje direkte përpara pak minutash në Liban. A ke informacion për këtë? Po e thoja, në zonën e Metulës, aty ku ishim ne gjatë gjithë natës mbrëm, pati vazhdojmë përplasjet, ne mundëm të filmonim një pjesë të betejës që pëndothe në zonë, madje dhe 4 helikopter të ushtrisë izraelere mundëm të tërhoqen njerëzit e vrarë, ushtarët e vrarë të Izraelit dhe vjetrat plagosur, pikërisht në zonën e Metulës. Nuk ka shumë kamera me përjashtim të 2-3 kamerave që ndodheshim ne aty dje në rastësisht, ndodheshim në zonën e Metulës. Dhe pam nga afër se si po përleshej pothuajse trup më trup dhe ishim në distancë 1 kilometër dhe duke qartë që aty po përleshej trup më trup po përdorishin armë automatike dhe erë pasër dhe shpërtimet e RPG-ve. Nga ana e tyre libanezët e Hezbollahu hodhin në drejtim të territorit disa raketa të cilat shpërthyen shumë pranë repartit ushtarak nga nisen forcat e Izraelit, por nuk pati viktima për fat të mirë. Aty ndodheshim dhe ne dhe pam nga afër gjithë situatën. Gjithsesi, përplasjet do të vazhdojnë sepse Izraeli ka kërkuar që të shpalos të fut ushtrinë në gjithë teritorin e zonës së Veriut të ti dhe jugut të Libanit, janë rreth 78 kilometra të cilat duhet të mbulohen dhe të krijohet një zonë demilitarizuar pikërisht për të arritur atë që izraelit të thonë kthimin e banorëve në zonat e fshatrave të Veriut, aty ku kanë më shumë se një vit që janë larguar, dhe me thënë të vërtetën është shumë e qartë dhe evidente largimi i banorëve aty, sepse ne gjithë këto ditë jemi pothuajse nga mëngjesi në darkë në atë zonë aty dhe përveç se kafshëve të egra nuk ka asnjëri dhe natyrisht dhe ushtar ka aty, dhe tek këtu kalon një gazetar si punaon kokshkret që insiston për të mbuluar lajmin nga brenda territorit të Libanit.
Okej, shiko, Bibe, përpara se të falenderoj, të lutem më thuaj, ditën e sotme ka masa shtesë në Tel Aviv, a vëre të ketë forca policore apo edhe të ushtrisë apo është një ditë normale ajo pas teje? Më shpjego pak. Shiko, këtu janë mësuar me sulme terroriste, janë mësuar me armbajtje, janë mësuar me çdo gjë ndodh. Ne në fillim ditën e parë na duk pak e habishëm, kurse tani është shumë normale të shikosh kudo qytetar të kenë armët me vete, të kenë ushtar të jenë të armatosur të qarkullojnë kudo, kështu që nuk është se janë masa shtesë, por është shtuar vigjilenca. Pra çdo gjë e cila nuk funksionon, më një herë raportohet. Ne kishim edhe në rastin të na ndodhte gjatë mëngjesit në një zonë të caktuar ku në kërkim të një pike ku ishte sulmuar në zonën e Sderotit, ishte sulmuar me raketë nga iranianët, u duhet të lëviznim deri diku dhe më një herë policia na identifikoi, na ndaloi, na kontrolloi për të gjetur dhe për të parë se çfarë ishim ne dhe çfarë donim në atë zonë të caktuar. Kështu që ka vigjilencë, nuk ka panik. Okej, okay, falenderoj shumë Bibe. Felicita Jakoel është e fundit që kam në pritje, dua ta përshëndes dhe i kërkoj ndjes për minutat që i është dashur të qëndroj. Felicita, të përshëndes. Përshëndetje. Ti ndodhesh në Tel Aviv, apo jo? Afër Tel Avivit. Afër Tel Avivit. Të lutem më shpjego çfarë ka ndodhur mbrëmjen e djeshme. Po mbrëmjen e djeshme më duke se të gjithë televizionet e botës e kanë transmituar, më duke se është një transmitim që është bërë online, që janë gjëra që ndodhin vetëm në shekullin e 21-të. Ishte një mbrëmje shumë e vështirë, por keni parasysh se ne ishim të lajmëruar me kohë, kështu që shumica e njerëzve ndodheshin në përshpira, në dhomat e sigurimit, dhe vërtet bumet ishin pak të frikshme, sepse ishin shumë më të fuqishme se ato që ndodhen në prillin e kaluar, por që një ditë e vështirë shumë, por që një faliment kolosal për sulmin iranian, i cili nuk arriti të... Dështuan, po. Për asgjë. Ajo që neve na ka trishtuar dhe na ka shokuar është ai ataku i dy terroristave që u futën në tren edhe vran njerëz komplet të pafajshëm dhe kjo është gjëja për të cilën sot vendi është shumë i shokuar. E kuptoj. Dua vetëm të të pyes për diçka, a është rikthyer edhe njëherë tjetër paniku tek qytetarët, a janë rikthyer edhe njëherë tjetër këshillat nga ana të institucioneve për masat që duhet të merrni në momentin që dëgjoni sirenat apo të gjithë detajet apo gjithmonë është zëdhënësi ushtrisë që ai del në televizor gati çdo ditë që shpjegon gjendje dhe përveç të tjerave sugjeron njerëzit që të sillen me gjaktotësi kur bien sirenat pa vrapuar, të futen në dhomat e sigurimit dhe fatkeqësisht ky është një vend që është i mësuar me këtë lloj gjendjeje. Sot është dita e 362 e luftës, kështu që nuk ka panik. Bile kjo është një gjë që të çudit dhe të sjellë një lloj admirimi për këta njerëz, të cilët pjesa më e madhe e tyre kanë fëmijët në ushtri, o në zona të vështira, o ata që kanë fëmijët e tyre të rrëmbyer, o që janë refugjat, që nuk jetojnë më në veri, sepse është një zonë e sulmuar nga Hezbollah, nuk jetojnë më në jug, sepse është një zonë që u sulmua kaq keq nga Hamasi, është sikur thuash gjysma e Shqipërisë, sepse Izraeli është vetëm 20.000 kilometra katror, hiq këtë që një pjesë e madhe e Izraelit është edhe shkretë të tirë, do më thënë vëndi sikur është reduktuar edhe më shumë, dhe të gjithë shpresojmë që kjo luftë një ditë do marri fund. Vetëm dëgjova folësin e më parshëm nga Libani, që përveç një fjalie që tha që zgjidhja e vërtet do të jetë në përmjet bashkëbisedimit dhe arritjes të një marrëveshje të përbashkët, çdo gjë tjetër që tha ishin budalliqe pa fund, sepse Izraeli ka dal nga Libani në 2006 dhe me që Libani është një vend i kaq i përçarë midis këtyre forcave të ndryshme politike, në një gjendje politike dhe sociale shumë të vështirë, nuk janë në gjendje që të kontrollojnë Hezbollah, që është një organizatë terroriste e cila financohet dhe mbahet nga Irani. Dhe Irani dje e tregoi fytyrën e vërtet. Pra ne gjithë, çdo gjë që tha, nuk ka asnjë vlerë. Një gjë ka vlerë. Dhe ju lutem më dëgjoni. Vlera është kjo, mendimi është ky, që në momentin që
ata me të cilët kemi konflikt, do të pranojnë ekzistencën e shtetit të Izraelit, do të pranojnë që Izraeli do të jetojë në këtë kufi që janë para luftës e 67-ës, atëre do të arrihet paqe. Në momentin që në kokën e tyre, Hamas, Hezbollah, Iran, flitet për zhdukjen e shtetit të Izraelit, atëre nuk do ketë paqe. E them këtë me një keqardhje shumë të madhe. Felicita, uroj të jesh mirë edhe të mos keni probleme në vim. Të përshëndes. Vetëm një gjë, në qofse do më lejosh një fjali. Vetëm një fjali. Në radhë parë dua të falenderoj me mira dhe me qindra, themi, shqiptarë të cilët më ka dërguar SMS, miqtë e shokët nga gjithë bota, vërtet. Dua të falenderoj në emër të komunitetit shqiptar, kryeministin Edi Rama, që mbajti një fjalim në Kombet e Bashkuara, dhe që në mënyrë shumë të, si të themi, të peshuar, foli për vuajtjet e popullit palestines, për të cilët ka të drejtë, dhe për të cilët përgjegjës janë organizata Hamas, dhe nga ana tjetër foli edhe për pjekje që po bën Izraeli për ekzistencën e ti. Kjo për ne është lufta e dytë e independencës, që ka ndodhur në 1948, dhe shumica, gjithë izraelitët e shikojnë si vazhdim të luftës për ekzistencën e Izraelit. E pash kryeministin Rama me këtë në gjoks atë karficën e verdhë që simbolizon të rëmbyerit, dhe në përmjet jush dua të falenderoj në emër të komunitetit shqiptar në Izrael. Faleminderit shumë edhe ty Felicita që je gjithmonë prezente për të treguar gjithçka ndodh atje. Të përshëndes edhe të uroj të jesh mirë. Ledion, do doja që regjia do të ndihmonte me pamjet dhe të më shpjegosh pak realisht rolin që mund të kenë mbi të gjitha Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po a pyetet njëri nga ana e Netanyahut për këto, po themi, reagime pastaj, pasi sulmohet? Sigurisht që pyetet në këtë rast. Ka një procedurë caktuar se çfarë mund të bëjë Izraeli në raste të tilla. Do ketë një përgjigje pa diskutim. Herën e kaluar, herën e parë, pak në prill, ka pasur vetëm një raketë vetë me Izraelitë që ka goditur një bateri kundërajrore diku në Isfahan brenda Iranit, mos gaboj. Unë kam përshtypjen që sot në Teheran, në Izrael, po dhe vetë tek Netanyahu si person ka një tundim shumë të madh. Dhe të ndimi shumë i madhë lidhet me ndoshta me një godhjet del për drejt programit bërthamor iranian. Djen dark në mediat izraelite pash ish kryeministri i Izraelit Naftali Bennett, i cili tha që tani është koha dur për të goditur Iranin, sepse ata kanë parë që Irani dhe në prill, po dhe tani është, nuk është aq i fortë sa duket në letër, pra shumë i dobës aq. Kanë arritur të kenë sukses, le të themi, të konsiderueshme ndaj dy organizatave të mbështetur nga Irani, Hamasin dhe Hezbollahun. Asaj që i ka bërë Hezbollahu Izraeli në dy javët e fundit është diçka jashtëzakonshme, është e pa krahasueshme me asgjë tjetër që ka bërë Hezbollahu. Dhe kam shtypjen që thash është një tundim shumë i madh momentim për Izraelin për të goditur direkt programin bërthamor iranian. Gjë që do të ishte mund ta përshkallëzonte luftën deri në nivelet më të larta të mundshme. Unë kam shtypjen që ka dy probleme me përgjigjen e Izraelit. Përgjigja e parë është paktën deri para 2 vjetësh me informacionin që un kam, Izraeli nuk kishte mundësitë për ta, le të themi, shkatruar bunkeret në të cilat ndodhet programi bërthamor iranian, ato e mundësitë ka Shtetet Bashkuara. Dhe dyta është që për të goditur Iranin duhet një okay nga amerikanët. Pra nuk është një lloj sot godasësh Hezbollahun, Hamasin apo kujtim grupet iraniane në Siri, për të goditur Iranin duhet okay nga amerikanët. Dhe shoh vështirë që amerikanët të japin front më të madh. Sepse sigurisht Irani është një shtet shumë i madh dhe fronti ishte shumë i madh dhe shoh të vështirë që amerikanët të japin okay këto momente për të dhënë për të goditur programin bërthamor iranian. Por mënyra si u bë sulmi është një sulm më shumë spektakël se sa për të bërë në një. Për këtë më fol, për sulmin, sepse pamjet paktën kanë qenë tronditse ditën e djeshme teksa shihje në qiell, u shpërndan, u bën në mënyrë virale dhe Irani vet ka thënë kemi goditur edhe me avion F-35. Ju do ma shpjegoni pastaj edhe mënyrën e sulmit. Irani nuk ka avion F-35, kështu që po Irani ka. Irani këtë ka bërë si deklarat, pastaj nuk e di, po më shpjego pak edhe për raketat, për mënyrën si është realizuar sulmi. Irani ka thënë që ka goditur një bazë që supozohet të ketë avion F-35. Okej, ka pasur. Ky është informacion i Iranit, po, që ka pasur Izraeli, po është informacion i Iranit që është thuajse pamundur për ta
për ta vërtetuar në këtë rast. Izraeli tha që nuk është goditur asgjë e tillë, pra ishte vetëm ai që tha dhe gazetari juaj që janë dëmtimet ishin të tilla. Mënyra si u bë sulmi, jemi në luftë informacione, mënyra si u bë sulmi është tregon një lloj spektakli, sepse nëse një vend thot ty që do u godas në këtë orë me kaq raketa në këtë koordinata, do thotë që sa është kërcënim, sa është spektakël, sa është spektakël show domethënë, dhe sa është realisht sulm për të dëmtuar. Irani duhet të përgjigjej. Pra ishte nevojshme të përgjigjej. Dikush që përgjigjej për dëmtuar nuk bën para lajmërime. Pra Izraeli kur godet Hezbollahu ose të tjerët ose mund të godasë edhe Irani, nuk bën para lajmërime, thotë në orën kaq do të godasë me këtë raketë, siç bën Irani. Por Irani duhej të tregonte që kishte një përgjigje ndaj vrasjes së Ismail Hanijes në Teheran dhe ndaj shpartallimit që ka ndodhur Hezbollahu dhe vrasjes në Nasrallahu të kohët e fundit. Pra Irani, ajo që po shef, është që Izraeli është duke çmontuar strukturat iraniane në lindjen e mesme dhe duhet të reagonte në këtë mënyrë. Por si sulm thash, nuk kishte për qëllim për të bërë dëm. Pra Irani shkon deri tek ajo, deri tek kufiri i të bërit dëm dhe ka kujdesin të tërë. Është ajo kupola që ka Izraelit, Izraeli ka disa që e mbron për të sistemin e mbrojtjes, Izraeli ka disa të kthej mbrapsht të gjithë sulmet që bënë. Ka pasur një dështim mbrojtja e Izraelit, ashtu siç edhe rastisht edhe gazetari në komunikim e tha që vetëm për atë rënjen e një pjese të raketës tek një person. Tek sistemi i mbrojtjes kundërajrore tha kapte ndonjë prell që binte. Pra ai nga vendi, nga terreni ka parë që një pjesë e mirë e këtyre raketave kanë rënë në territorin e Izraelit të pa shkatruara, që do të thotë që nëse Irani do kishte pas objektiv për dëmtuar objekte strategjike apo në komunitet në qytete, sigurisht që dëmet do të ishin kolosale dhe mbrojtja e Izraelit do ishte krete pafuqishme, duke marrë parasysh që vërtet mund të jenë nisur 600 dron dhe bashkë me raketat dhe një pjesë e tyre janë eliminuar jashtë territorit të Izraelit, por 180 që janë futur brenda. Çfarë pasha? Kur e nisa të sulm me 180 raketa, nuk e nis që të bjerë një cop edhe të godas një person atje në tokë. Kur nis 180 raketa, nis për të bërë një dëm më të madh, kam përshtypjen unë. Shiko, besoj që Irani me sulmin ashtu siç u tha e ka bërë për të mbrojtur veten dhe autoritetin e saj, sepse është goditur brenda në Iran nga Izraeli. Një sulm që përshëndet nga Hamasi, në mos gaboj. Po pra, kështu që nëse Izraeli tashmë besoj që sigurisht që do të tentojë të hakmerret bashkë me ndihmën e Amerikës, por besoj që do jetë shumë herë më e matur dhe hakmarrja që do jetë ndaj Iranit do jetë vetëm duke tentuar të eliminojë nivelin drejtues politiko-ushtarak. Dhe nuk do ketë një front. Godas majën e piramidës, po thua. Po pra, do nuk do ketë një sulm frontal, pasi edhe nga ana ushtarake është pothuajse krejtësisht e pamundur, sepse lufta mes Izraelit dhe Iranit do bëhet vetëm nëpërmjet sistemit të raketave dhe as, sepse fizikisht janë larg dhe nuk arrin dot njëra tjetrën. Qoftë edhe me aviona më të mirë, kështu që avionët F-35 arrin. E arrin, po është e pamundur për të pasur sulme efikase dhe për të minimizuar dëmet në këtë rast dhe rrezikohet jashtëzakonisht shumë nga të dyja palët. Kështu që vetëm nëpërmjet sistemeve të dronave dhe raketave do të ketë një sulm. Por unë mendoj që ky sistem nuk është tepër efikas, po ta shikoni edhe në pamje që po transmetohen tani, janë të dy planet, janë mbrojtja, e cila është në momentet për të kapur raketat dhe raketat të cilët i anashkalojnë dhe arrin të shkojnë deri në objektiv, në tokë, të paprekura. Dhe mos të harrojmë, në rast se do përshkallëzohet dhe do kemi sulme në masë, sasia e cila do lëshohet, sasia raketave që do lëshohet nga Irani do jetë jashtëzakonisht më e madhe dhe unë e kam parë dhe majsa e njohun sistemin Ardom është e pamundur dhe është e pamundur për ti për ta çfarë po themi pak a shumë. Vetëm po jo, e çan dhe ka rezultuar, po mos kishte qenë edhe ndërhyrja e anijeve amerikane, dëme do ishin më të mëdha. Qëndro pak Basha se dua merr Dionin të komentojmë disa pamje të tjera bashkë të dy nga dita e djeshme, ti do më shpjegosh pak pastaj detajet. Regjia do ndihmoj me ato videot që kemi siguruar në mënyrë që të më shpjegosh. E para është kjo që është bërë virale, e dyta ka edhe disa pamje të raketave ose të copzat, po do ma thuash ti se çfarë janë në tokë dhe mënyrën e sulmit nëse mund të ma përshkruash. Besoj, copat e raketave janë copa raketash. Nuk është se dë shumë. Pastaj Irani ka tre lloj prethash balistike,
që ka përdorë më shumë. Shumica tyre ka një shpejtësi rreth 200 km le të themi në minutë, pra për rreth 10-12 minuta mendohet që mund të arrijnë objektivat e tyre. Dhe domethënë impakti që ato kanë është i madhshëm, është i parashikueshëm. Izraeli e dinte pak a shumë që po i vinte një gjë e tillë. Shohim një përgatitje të Shteteve të Bashkuara, shohim edhe një skenar të përsëritur të prillit, pra kur Irani e telegrafoi praktikisht, duke thënë do të godas këtu, por kjo më duhet që të ma lejosh ti mua që unë të godas ty, sepse unë duhet të ruaj fytyrën në një farë mënyrë. Dhe duket sikur edhe kundërpërgjigja e Izraelit në prill ishte e matur në kuptimin që edhe ne duhet të kthehemi farë përgjigje dhe e lanë me aq. Ndërsa tani duket sikur Iranit i është futur gishtin plag pak më thellë, le të themi, dhe vërtet është duke ndjer në të gjitha drejtimet dëmin që po i vjen ku të gjitha këto organizata satelite të cilat ndihmonin për avancimin e interesit të Iranit në rajon janë duke u çmontuar, duke u shpërbër pak nga pak. Dhe rrjedhimisht është midis dy zjarresh. Në njërin krah është unë duhet të reagoj që të tregoj forcë, nga ana tjetër është evidente që kjo mund të jetë edhe një grack ku eventualisht nëse te kalohet limiti i reagimit, kjo do të provokonte dy gjëra, një ose veprime të pamatura të Izraelit, të cilat eventualisht do ta detyronin, pra do t'ja përdridhnin dorën Amerikës në një farë mënyre për të detyruar të futej, për ta mbrojtur, se nuk ka më kthim mbrapa. Është një aleat i padiskutueshëm. Ditën e djeshme presidenti Biden që ne jemi gati për ta mbrojtur. Sigurisht. Por nga ana tjetër presidenti Biden tha që duhet të ketë një ndalim, një arpushim, sepse nuk është koha dhe Amerika nuk është diçka që do të ishte shumë popullore, qoftë edhe me vetë publikun amerikan, me qytetarët amerikan në këtë gjë. Kanë ato eksperiencat e luftrave të përparshme në lindjen e mesme. Kështu që e gjithë situata, zhvillimi i situatës në bindjen dhe marrjen e një aksesi politik brenda Shteteve Bashkuara për të nisur një luftë, mendoj se është një diçka e cila duhet përpunuar dhe ka nevojë për kohën e vet. Dhe momentalisht mund mos ishte momenti. Ndonse sigurisht Izraeli është një aleat i padiskutueshëm dhe unë mendoj që strategjia e SBA-s dhe Izraelit janë të një trajqme në të dyja. Nuk mendoj që paralelisht pra. Ecin absolutisht. Sa interes kanë Shtetet e Bashkuara Amerikës të kenë këtë front lufte para zgjedhjeve, se kjo është të dëmtosh Bidenin, kam përshtypjen unë. Mendoj që Izraeli nga njëra anë mendon që sa më shpejt të veprojë përpara zgjedhjeve, aq më mirë është për situatën e tij, sepse thashë njëherë e vendos një pozicion të detyruar më pas Amerikën për të vepruar dhe i lë atë patate të nxehtë cili do president që do të vijë më pas për ta zgjidhur situatën. Ose po them edhe nga ana strategjike, kush është më gati për përballjen direkte? Izraeli, Irani, nuk po flas për Libanin në këtë rast. Mendoj Izraeli në vetvete, nëse do të ishte i vetëm dhe do të kishte bindjen që jam i vetëm në këtë luftë, nuk do të guxonte aq shumë saç po guxon tani. Po është pikërisht sepse e di që e ka të pashmangshme përfshirjen Amerika në një konflikt. Okej, po. Pa është duke tentuar shtyrjet, i cili tha që Irani tha është në një moment nuk është ka qenë. Është në moment të dobët. Është në moment shumë të dobët Irani. Se merr guximin të bëj fillojë. Jo vetëm ushtarakisht, po shikoj, edhe kjo luftë nuk mund të zhvillohet me distancën që kanë midis dy vendeve, 2000 ca kilometra midis dyve. Pra është shumë e vështirë që të mbahet, domethënë është një luftë kjo attrition të tretjes, si thua, të resurseve dhe nuk mund vazhdonte për një kohë të gjatë. Kjo është një luftë e cila midis Izraelit dhe Iranit luhet vetëm për të dëmtuar resurset strategjike në mënyrë që ta gjunjëzojnë njëri tjetrin dhe t'i shkatrojnë vullnetin për të dashur të vazhdojnë më tej në luftime. Pra për të parandaluar njërin aktor apo tjetrin për të vepruar në të ardhmen. Ndërsa nëse do të futej një aktor më i madh si Shtetet e Bashkuara, pastaj gjithçka do të ndryshonte. Gedion, the Irani është në moment të dobët, edhe nga ana strategjike, më thënë, mos gaboj, por edhe nga mbështetja. Cilës i referohesh? Ideja është Irani në 21 vitet e fundit ka krijuar gjithë të konstelacione grupeve në lindje e mesme, me Hezbollahun, Hamasin, Huthin, grupet në Irak, në Siri e tjerë, dhe kjo ka pasur për qëllim për të krijuar një lloj hegemonie iraniane në lindjen e mesme.
Ajo që ka po bën Izraeli sot, Izraeli po bën shumë gjëra njëkohësisht. E para është duke mos ka hapur shumë fronte. Po po luan shumë fronte, po po bën shumë gjëra njëkohësisht. E para që po bën është po rikthen sigurinë në kufitë vet verior dhe jugor me Hamasin dhe Hezbollahun. E dyta po çmonton tha strukturat iraniane në Lindjen e Mesme. Nuk është çudi që pas mundjes le të themi ajsa mund mundi Hezbollahu mund të kthehet Huthive në Jemen, ka goditur grupet iraniane në Siri, pra po bën një çmontim të gjithë sistemit që Irani ka krijuar në 21 vitet e fundit, gjë që Irani deri më sot ka qenë le të themi i paaft për ta përballuar diçka të tillë. Kemi parë vazhdimisht që në Siri janë vrarë gjenerat lart iranian dhe Irani praktikisht nuk ka bërë asgjë. Pra këto, ky lloj sulmi nuk e dëmton dhe aq Izraelin. Përkundazi jep më shumë le të themi më shumë justifikime, më shumë narrativ Izraeli për të goditur vazhduar të godasin Iranin. Është parë si dështimi i Iranit dje apo si suksesi i Izraelit? Unë të e shpjegoj këtë gjë me në rastin e prillit, kur në atë kohë në prill goditi Irani për e të parë, gazetat arabe në Arabi Saudite dhe Jordanin talleshin me këshin bërë karikatura, kur të rëgonin raketat iranianë që janë ngrishin në ajer dhe nuk binin poshtë. Për pak ka shumë diçka e tillë, sepse nëse do ta dëmtosh vërtet seriozisht një armik, nuk e bën sulmin e tillë. Nuk e merr telefonin. Ato kanë filluar, jo, shiko. Se njoftohen, sepse duhet dim se njoftohen. Ato raketa do kalojnë 2000 kilometra. Zona erore është e rrezikshme pasi qarkullimi eror ka shumë arsye. Dhe mund të hapësh konflikte me shtetet e tjera, thua. E ka paralajmëruar. Dhe në konventa ndërkombëtare dhe në ligjet e luftës, kur sulmon një shtet, detyrimisht je i detyruar ta njoftosh, sidomos kur ti ke edhe vende të tjera. Thua një rast në luftën Rusi-Ukrainë, ka kaluar edhe raketa në Poloni, që Rusia ka marrë telefon dhe ka thënë që do kaloj një raketë në Poloni. Asnjë rast nuk është vërtetuar që raketat ruse kanë kaluar mbi Poloni. Ka kaluar pak në dy raste. Janë dyshime dhe vërtetime nuk ka dhe Rusia e ka mohuar gjithmonë. Pra, kurse nuk jemi në kushtet ku Irani mund të mohojë që kanë kaluar raketat në territore të tjera sepse është e pamundur se s'ka gati kaloj. Pra, janë procedura të cilat duhet ndiqen. Unë mendoj që Irani sepse nuk duhet ta marrin kaq lehtë. Unë ta thash sistemi Iron ka dështuar. Nuk ka dështuar. Jo. Ka dështuar. Si mund të thuash 98%? Po, nëse dështuar është bërë nami atë, po të dështuar. Nuk ka ndonjë gjë. Është bërë nami, po nuk është bërë nami sepse të gjitha raketat që kanë rënë në zona të pabanuara, kanë rënë në zona jo strategjike. Shumë raketa pra. Dhe shumë pak kanë rënë ndoshta në një kishë rënë në një shkollë që ishte për fat mirë, nuk ishte me nxënës në kohën që kanë rënë. Pra, do të thotë që sistemi i mbrojtjes izraelite parashikohet që të mbronte 98 deri në 95 deri në 98%, po 95 deri në 98 të cekuit, të cilës sasi? Të sasisë 100 raketa, 200, 500 apo 1000, se mund të vinë edhe 10000 raketa njëkohësisht. Sa është i aftë ky sistem ta mbrojë? Absolutisht nuk e mbron dot. Është një sistem tjetër i cili është në prodhim e sipër që Irani. Po thua po të ketë më shumë raketa nuk e mbron dot. Absolutisht jo. Por ne po them, është një demonstrim force dhe Irani i duheshë për ta bërë, ndër nuk është një gjë. Është dështim apo jo? I Iranit. Jo, nuk është dështim. Po çfarë është dështim Irani në këtë sipër? Shiko, ta thash pra, është demonstrim force. Po nuk kishte pra, nuk kishte qëllim për të dëmtuar. Sepse po të kishte qëllim për të dëmtuar, drejtimi i këtyre raketave do ishte në vendin tjetër. A jemi të sigurt ne që Irani nuk disponon raketa supersonike të cilat marrin drejtimin edhe pasi të jenë lëshuar? Ka kush informacion për këtë? Sepse Rusia ka. Irani ka tentativa për t'i prodhuar dhe këto nuk janë përdorur akoma. Janë raketa të cilat kanë një shpejtësi dhe një dëm të jashtëzakonshëm. Po, Irani ka përdorur dronët në sulmin e parë, të cilët nuk janë efikas, ishte po dhe ja i një sinjal, tashmë e ka avancuar sistemin e goditjes me raketa më të sofistikuar dhe më të shpejta, dhe nëse Irani disponon raketa supersonike, në Izrael mund të kryej dëmë shumë të mëdhaja. Kemi një raport popullsie dhe sipërfaqe shumë herë më të madhe, kemi sigurisht që sistemi i armatimit të Izraelit është jashtëzakonisht i sofistikuar, është duke bërë përpjekje për të krijuar një sistem mbrojtjesh i gjeta 3, e cila vjen pas asaj dyshit, që nëse do futet shumë shpejt, sigurisht që do ofrojë siguri dhe është shumë herë më i mirë se sistemi Iron-dome-it, dhe nëse do arrijmë në këtë pikë, atëherë mund të flasim për një mbrojtje dhe një mundësi që Izraeli të hakmeret, po deri tani me sulmin e djeshëm dhe me nëse kanë arritur dhe ne e pamë edhe me sy të lirë
por dhe me konfirmimin e gazetarve, nëse nga 180 që kanë hyrë brenda territorit e Izraelit, mund të ketë zbritur në tokë paprekura 40 apo 50 raketa, kjo do të thotë që është një dëm i jashtëzakonshëm, nëse do përkthehet në Isun të drejtë për drejtë. Nuk kanë zbritur asgjë, nuk kanë zbritur. 7-8 kishin prekur dhe është jashtëzakonisht efektiv. 7-8 me informacione që vijnë nga Izraeli, ëh? Shiko se ka dhe një gjë. Ne nuk i ke, pra ne thashë që është një, sepse Irani thot, Irani thot kanë arritur 150. Nëse bëhet një dëm i madh, nëse bëhet një dëm i madh, dëm i madh. Ajo që mund të them ashtu, nëse do kishte dërguar 600 raketa Izraeli, nëse do kishte dërguar 600 raketa drejt Iranit, e ka jo Izraeli jo 6 cop, po do të kishin përfunduar një 550 brenda në territor, për shkak se nuk ka të njëjtin kapacitet. Tani, si mund të thuash që është dështim një sistemi cili nga 100 predha që ti i hedhë në biqelin e ti, vetëm 2, 5 apo 10 bje në teritorin tënë. Është tjerë zagonisht e avancuar. Dhe sigurisht, Izraeli ka atë tre shtresat, pra, David Sling, që është ajo Sling Shoti. Për shembull, nëse kanë rënë 2 predha, po unë me sytë lirë, ne kemi parë, ose në me parë, po do bjen, po është luft, po dhe ato kanë funksionin e me djetra, pra, nëse ty të futën brënda teritorit dhe arrinë të godasin tokën, pavarësisht objektivit, dhe sepse ne nuk e dim kush ka qenë qëllimi dhe objektivi i këtyre sulmeve. Si puna e futbolit, ne kemi një portier që të prek gola, po dhe i sulmusi, bënë i puna, ja, po jo. Pra, a i sulmusi kundështari, bënë i punë, e qëllon që të fusë topin brënda. Ne pavarësisht se vëmë në i portier, topat do kalojnë në një, e kupto? E njëta që është dhe kjo, pra, sa më efektiv që ta bëjnë në sistemin. Unë mendoj që është shumë efektiv. Është ndërmë të mirë në botë sot. Unë mendoj që jo, pse? Ky është argumenti. Nëse brenda territorit Izraelit kanë hyrë 180 dhe kanë goditur 40 apo 50, do të thotë që mundësia në Isun tjetër është... Me sytë lirë më pak se 10 ishin, nuk ishin 40. Po mirë, ne nuk kemi arritë të shikojmë, po flasim tani nëpërmjet informacioneve. Jemi në një botë që informacioni është atë tha dhe Felicita dhe kishte përshtypje sa jetojmë në një botë që ne po zhvillim live ose çfarë po ndodhte dhe se si kalon. Qoftë dëmi do ishte kaq i madh, nuk u bën përshtypje fare. Shiko, kur dëmi ishte i madh, ja raketat u kapën nga sistemi, tek tu Dua të të shpjegoj vetëm diçka. Jo më larg se në qershor në Mosgaboj ka qenë Cyber Week dhe meqense ma përmendën Naftali Bennett ka marr pjesë në një konferencë të tillë. Dhe ai thoshte që pavarësisht faktit që mund të ketë një po themi deri diku fshehje të informacionit nga mediat, kur dëmi është i madh, dëmi është i dukshëm. Kur ne na sulmoi Hamasi, ne nuk shiteshim dot në sy të botës, sikur ishim të aftë të mbroheshim përballë tyre sepse ne u kapëm mat. Sot, thoshte ai, me kupolën e vendosur, me gjithë masat që janë marrë më mbrapa e të tjerë me radhë, sot po mund të them që jam i sigurt në shtetin tim, dhe po e thoshte dikush që ndoshta nuk dihet mund të jetë prapë përballë Netanyahut për të marrë drejtimin. Aty e shihnin shumë si një alternativë. Jap një shembull. Para një jave Hezbollahu ka goditur rreth 160 raketa veriun e Izraelit. Nga 160 raketa në Izrael ran vetëm 2, u plagos një mësues lehtë. Është tjetër gjë teknologjia dhe armatimi që përdor Hezbollahu, që është një armatim jo aq i sofistikuar. Jo, nuk është logjika një lloj, sepse është tjetër gjë sistemi i goditjes së Hezbollahut dhe është tjetër gjë sistemi i goditjes së Iranit. Falë, vetëm të bëj një pyetje. Sot është një garë. Irani renditet në renditjen botërore. Është 14-ta. Urdhro? Më shpjegoni pak çfarë lloj gare dhe treja përforcojnë njëra tjetrën. Teknologji më e avancuar sjell më shumë forcë. Më shumë armatim sjell më shumë forcë. Një raketë aerodomit bën 50.000 dollar për të mbrojtur dhe disa nga ato shkojnë dëm. Duhet një sasi e jashtëzakonshme e raketave që përdoren për të përballuar sulmet që vijnë. Pra, është një nëse do kemi sulmet her pas hershme të këtij lloji edhe të shtuara dëmi do ta falimentoj Izraelin. Më gati, pak a shumë po e kuptoj logjikën tënde, po dua të di se edhe Basha thot, është edhe luftë ekonomike se të duhet të jesh gati ekonomikisht për të përballuar. Izraeli është një fuqi ushtarake, ekonomike dhe teknologjike e jashtëzakonshme në Lindjen e Mesme. Asnjë shtet në Lindjen e Mesme as nuk i afrohet në Bashkimin e Amerikës. Edhe pa Amerikën. Pas Amerikës nga pas pastaj është një situatë krejt tjetër. Por Izraeli është një vend shumë i pasur, shumë i zhvilluar ekonomikisht, nuk ka asnjë lidhje me nivelin ekonomik që ka Irani. Irani është një vend shumë problematik në lidhjen me ekonominë dhe nuk e përballon dot. Një prej arsyeve pse Irani ka krijuar gjithë këtë sistem lindje mesme është pikë për të shmangur luftën e drejtpërdrejt me Izraelin. Por Izraeli ka gjithmonë shtetë bashkuara nga pas dhe një luftë e drejtpërdrejt mes Izraelit dhe Iranit, pra sa mund të jetë drejtpërdrejt thash, është çështje gjeografike janë shumë larg, do ketë pa diskutim nga pas shtetet e bashkuara. Izraeli ka një avantazh që është një shtet, le të themi, sin kohën e Enverit në Shqipëri, janë gjithë popull i ushtar, janë gjithë në të gatshëm për të luftuar në çdo moment.
Para 3 ditësh për shembull, Izraeli pret të parë F-35 izraelite kanë goditur 1800 km larg Huthit në Yemen. Dhe pilotët që goditën nuk ishin pilot të zakonshëm të forcave aerore izraelite, ishin rezervistë. Ishin rezervistë, mund të bëjnë punë të tjera. Do t'ju tregoj pak. Po. Do t'ju tregoj pak për shembull një sekond, për t'ju ilustruar se sa të efektshëm janë qoftë edhe rezervistët në punën e tyre. Përveç faktit që mblidhen një herë në vit, që bëjnë atë diku këtu quaj zbori, një herë në vit që mblidhen shumëtar, të njëjtën gjë i kanë një emër tjetër atje. Për të rifreskuar njohuritë e tyre në specialitetin specifik, ata kanë 3 vite ushtri dhe gjatë atyre 3 viteve nuk është thjesht një ushtri me armë ku ti bën siguri, por është mësimi i një profesioni caktuar. Unë kam pasur shansin të punoj kur kam qenë vetë forca armatosura me disa ushtarë që quhen, pra conscript, ata ushtarë që janë me shërbim të detyruar, të cilët njëri prej tyre punonte në atë që quhet në sinjalistikën ose në ndërlidhjen komunikimi. Dhe ai person Shqipri, pa shkollë të lartë, vetëm kishte mbaruar gimnazin, ishte futur direkt, kishte mësuar kaq mirë atë specialitetin e tij saqë ishte në gjendje që të krijonte sisteme komunikimi të brendshme, routeri në stërvitjen tonë përbashkët, sigurinë e sistemeve, lidhjen e sistemeve dhe 3 vite ai mësonte vetëm atë. Pra si të mundsonte një komunikim të trupave të tij në terren. Nuk kishte nevojë fare për shkollë të lartë ai person. Pra ka një specialitet kaq të madh, gjë që neve, nëse do e krahasoni më pas me forcat tona apo me shumë vende të tjera. Në klasën e 8 e kanë pasur përpara sulmit të Hamasit, e kishin kaluar këtë verë që në klasën e 4 nxitjen e një urive në IT në mënyrë që të jenë të gatshëm të kontrollojnë kur kanë hakerë. E njëjta që vlente për çdo specialitet tjetër. Pra, kur ata që punojnë në xhenier, për shembull në eksploziv, bëhen mjeshtra, sepse ata bëjnë 3 vite praktik. Vetëm në atë gjë për shpërthimet, mënyrat e sa eksploziv duhet për të bërë X gjë, Y gjë, për të mos folur pasaj në fushën e inteligjencës, që është vetë koordinimet, pra sulmet që kanë bërë dhe dekapitimi metaforikisht i leadershipit e Hezbollahut që nga qershori deri tani tregon një aftësi të jashtëzakonshme për të kombinuar të gjitha format e inteligjencës dhe për të vepruar shumë shpejt. Një gjë që asnjë vend tjetër ndoshta, pra pas vrasjes së Shukerit që ndodhi në fund të qershorit nëse s'gabohem, që u vran në apartamentin e tij në katën e 7 ku ata i komunikuan, shko se duhet marrësh një urdhër, shko në apartament dhe i izoluan në goditën, e targetuan. Hezbollahu tha që ne jemi duke u përgjuar të mos përdorim më celularët. Dhe automatikisht, pra kjo bëhet fjalë kur ndodhi sulmi me Biber, po flasim korrik, gusht, shtator, as 3 muaj. Ata bërën porosi për biperat, pra thanë që do përdorin biperat, kjo komunikim u interceptua, dhe të gjithë struktura e Izraelit u vu pra në funksion që jo vetëm të intercepton të këtë, të kryon të një kompani, e cila duke si një kompani legjitime, për të marë, për interceptuar transfertën e tyre, ndrimin e pjesëve të biperave me eksploziv brënda, dhe më pas shpërndarje në të tyre. Dhe radiomarse. Dhe radiomarse, të dyja. Pra që mendohet se mund të ketë qenë elementi bateris apo për masa. Dhe gjitha kjo u bë të dukej, pra shiko sa shpejt ka operuar. Edhe mënyra strategjike se si të futesh brënda në zonën e tyre dhe të mjetet e tyre të nevojshme. Absolutisht. Nuk po të them për ekspertizën teknike, po një popull i cili mendon, pra 3 vite trajnohet dhe pasaj rifreskon një urit e ti, gjdo vit paraqitet në përqendra e ti të mobilizim rekrutimit për të rifreskuar një urit e fushës vetë. Je artiljer, shkon atje bën praktikën. Je xhenier, bën praktikën. Pra, është një popull i cili është vendi rizikuar dhe ka të detyrueshme. Ja, jam dakord, nuk po themi për këtë, se vend ushim. Po them pra, që është një popull ku absolutisht do të arrish. Ata janë një me ushtrim dhe janë një me politikë praktikë. Është shumë e vështirë që të mposhtet. Është ajo që tha edhe Ledioni, që janë të mësuar me luftën edhe ditë për ditë me ngjarjet që ndodhin rreth. Ato e kanë të detyruar të përshtaten këtij regjimi, këtyre njohurive dhe të përshtaten dhe të rrisin teknologjit, të rrisin mundësitë e mbrojtjeve. E kanë detyrim, ekzistenca e tyre varet vetëm nga kjo. Ledion, roli që ka sot Biden në gjithë situatën? Shko, Biden, parë, duke që se shmë në garë, roli ti është më i ullë se që mund të ishte nëse do ishte në garë. A i ka pasu një mbështetje të jashtë zakonshme nga ai. Se ledzova, ditën e dishëm, falë që ndepreva, po e ndisha live, në fakt, nuk e ledzova diku, reagimin e Trump,
i cili tha, rivalja ime është pak e zënë tani, tha, po ndoshta del në një moment të dytë të flasi, dhe u shfaq ai befas të fliste i pari dhe të thoshte që e shikoni çfarë do ndodhi në rast se fiton rivalja ime, do të ketë të tilla situata nëse vijun i zgjidh. Sigurisht që Trump e shfrytëzon për fushat. Dhe ai të ndjej, pse do isha un president, nuk do të kishte ndodhur asgjë në Ukrainë, por këtë nuk e di. Kjo është hipotetikisht nëse nuk kishte ndodhur apo jo. Biden dhe administrata e tij kanë patur një mbështetje të jashtëzakonshme ndaj Izraelit, por çdo administrata ka pasur. U kam shtypin Trump do të ishte edhe mbështetës në Izraeli, duke qenë se ka lidhje familjare, vajza e tij është martuar me hebre, është kthyer konvertuar kështu me radhë. Kur ka qenë 4 vitet e para president, ka pasur një ide që të bombardonte Iranin në atë kohë, por këshilltarët e vetë e hoqën nga mendja këtë ide sepse ishte e tepërt si ide. Biden në këtë moment thash fakti që nuk është në gar, jep mundësinë të jetë më i lirshëm me Izraelin. I kanë lënë dorë të plot totale Izraelit të bëjë thuajse çfarë dojë, pavarësisht se ne në publik shohim që kërcënojnë ose le të themi kritikojnë, qortojnë her pas here, por në privat nuk ndodh kjo gjë. Madje sulme ndaj Hezbollahut janë përshëndetur dhe janë pritur nga Shtetet e Bashkuara. Kështu që Izraeli thua mbështetja që ka nga Shtetet e Bashkuara nuk ka përndryshuar absolutisht kushdo që të fitojë. Është radh pa është interesi. Si Harris, si Trump, është interesi amerikan si Izraeli që shtylla e politikës amerikane në Lindje Mesme dhe e dyta ndikimi i Izraelit në Shtetet e Bashkuara. E luan pak Trump kartën që është gigant. E sjell paqe ndryshe kam më. Ai ishte 4 vjet president, nuk solli ndonjë paqe në Lindje Mesme, kështu që e ka provuar një. Por ndikimi i Izraelit në Shtetet Bashkuara është gigant. Parat që grupet izraelite japin për fushatat zgjedhore janë shumica prej tyre dhe sigurisht nuk ka asnjë administratë amerikane që të jetë kundër Izraelit. Madje në këtë fushat dhe gjatë debatit që bën kujt të muaj e kaluar, duket sikur po bënin gard dy aparat kush dëshiron më shumë Izraeli. Pa kjo është nuk ka përndryshuar absolutisht asgjë në lidhje me Shtetet Bashkuara dhe Izraelin. Po nuk ndryshon politikat e jashtme të Shtetit Bashkuar të Amerikës nuk ndryshojnë me ndryshimin e presidenteve. Ato kanë një linjë edhe një linjë të qartë sepse nëse do ndodhte kështu, atëherë ekuilibrat në glob do ndryshonin herë pas here dhe rreziku për patur konflikte dhe për po pra, sigurisht kështu që por ama karakteri i presidentit mund të ndikojë në deri diku stabilizimin apo destabilitetin në ca vende, se megjithatë, unë mendoj që Trumpi do jetë, nëse do fitoj dhe ka gjasa, po do jetë një president i cili do ndikoj dhe ndoshta në fund të mandatit ndikon për zgjidhje konfliktit. Po, do ndikoj dhe në fund të mandatit të tij do kemi më pak konflikte në Basha u zbulove me këje. Dole zbuluar. Jo, nuk e kam shumë problem. Ne po flasim për tema me inteligjencë që duhet jemi. Shiko, nuk e kam problem për ta thënë, sepse ajo është përqim personal dhe... Jo, bishaka po. Është ideja që pritshmërit janë për të dy. Me gjitha të, ju të trejeni në të njëtë linjë që thoni kushdo që të zidhet nga të dy, si Trump, si Kamala Harris, nuk ndryshon asgjë. Ka një dalim se mund ndryshojnë në lidhje nëse zidhet Trump, mund ndryshojnë luftën Rusi-Ukrajin, diqka. Po në lidhje me Izrael nuk ka për ndryshuar. Ishte Donald Trump i cili lëvizi ambasadën amerikane nga Tel Aviv në Jeruzalem. Kjo nuk shqipën paqes, për kundër zi, bëmë keq situatë. Do të ftoj në studio Basha, po fitoj Trump. Faleminderit shumë të treve dhe ndjesë se ju lash goxha gjatë në pritje. Faleminderit shumë. Të doja në këto çaste me ndihmën e regjisë të përshëndesja Sokol Brahaj, gazetar në Turqi. Sokol, mirdita. Mirdita, përshëndetje. Më thuaj të lutem si është komentuar atje gjithçka po ndodh në Lindjen e Mesme dhe pse ky reagim i Erdoganit? Po, në fakt, Erdogani vjen në hapjen e sezonit të ri të parlamentit turk, sa që tashmë Izraeli, si që quen Erdogani, është një shtet hajdutësh, është një shtet kriminelesh, nuk është në logjikën e një shteti modern të bosës së sotshme, por rallën pas Libanit e kemi ne Turqia dhe Izraeli, mbasim pëmbaran me gazën dhe u fut në Liban, 2 orë gjysmë largësi me makinë jemi nga Libanin dhe në edhe rallën ton, ralla e luftës në Lindjen e Mesme për Izraelin dhe tjetë Turqia, kë ishte gjëja kryesore e debatuar shumë dhe në ata orët kur Tahirani bombardoi Izraelin. E kuptoj, por pse Erdogan thot se lufta po përhapet? Pse i druhet që do tjetë Turqia vëndi radhës pas Libanit, pas asaj që po ndodhë në Gaza, pas Iranit, pse e ndjen vetën të kërcënuar?
Po, në fakt, nëse shofim retoriken e Turqisë, dhe më thane të djathës turke, që prej dekadash njëtën retorikë kanë bajtur, më thane të drejtën kjo është më shumë një retorikë, sepse si që djetë në bina 99% e popullit të këti shtetit, e popullit turk janë musliman, dhe me ata që pëndodhin në Gaza apo në Liban nuk përputhen me ata, janë kundra këtyre, edhe në Turqi, në çdo media turke, në çdo institucion turk, quhet një genocid, ajo që po bën Izraeli në Gaza, po ashtu edhe në Liban, dhe për këtë arsye Erdogani do të marrë me pranë vete edhe koalicionin e tij që është me partinë ultranacionaliste, duke ju thënë që tashmë kemi rradhën ne dhe hajde të mblidhemi, të jemi sa më të fortë, sepse vitet e fundit me në krye dhëndrën e Erdoganit që i prodhon armë, drone me armë, pa armë, shumë armë të sofistikuara të tjera për ushtrinë turke, për të mbajtur të ta mërës vete, Erdogani në hapja në parlamentin që në Turqi, hapja sezonit të parlamentit është një gjë shumë domethënse për këtë popull që 101 vite. Për këtë arsye, këtë retorika vazhdon të mbaj të ditësuara vazhdimisht Erdogani duke thënë që ne jemi tashmë në luftë dhe hajde mblidhur gjithë ju rreth meje. Vet mediat në Turqi si kanë komentuar? Po, mediat në fakt në Turqi në këtë aspekt e kanë komentuar shumica e tyre, sepse duhet parë dhe kjo që lufta mes Izraelit dhe Arabëve nuk është ditën e sotshme, po është 128 në ditën e sotshme, ku vazhdojnë ende të jetë, çdo vit, çdo natë e madhe që i thojnë muslimanet ose çdo bajram. Të njëjta gjëra kanë ndodhur dhe vazhdojnë të ndodhin. Tash kjo është gjëja më e lartë, ndoshta më e madhe që mund të hap, mund të dihet, ku edhe gjykata ndërkombëtare ka dhënë, prokurori i gjykatës ndërkombëtare ka dhënë fletë arresti për Netanyahu, tashmë ka kaluar çdo cak dhe kjo që duhet quhet genocid. Dhe me këtë Turqia tashmë thot që rradhën e kemi ne, ta kemi ne domethënë rradhën pasajna, por gjithsesi nëse e shohim në aspektin ashtu, do të thënë që Turqia është aleati më i rëndësishëm i NATO-s dhe i Amerikës në rajon pas Izraelit, është në radhë të dytë alet, por pse është aleati e NATO-s, është dhe ushtria e dytë e fortë e NATO-s, plus që edhe Izraeli nuk ka ai shumë popull dhe nuk mund të mblidhin të gjithë hebrejt nga gjithë bota sa të arritë të shtëpik komshit, të pushtojë gjitha tokat Sirinë, Libanin, Irakun të videjë në Turqi, por ta janë më shumë për propagandë të mbrenqme. E kuptoj, të falenderoj shumë. Për sjarimin, përshëndes, falim derit. Shumë shkurt një hapësirë publicitare, kthehemi përsëri bashkë.